Shqipëria në ndërtimin e Silvinjos vazhdon në rrugën e suksesit dhe të shkrimit të historisë. Një tjetër faqe është shkruar në ndeshjen e fundit, teksa kemi mundur Ukrainën me shifrat 1-2. Por çfarë ka ndryshuar trajnerit e kombëtarja që po arrim në këto rezultate? Sot duam të ndalemi në një analizë të shkurtër sa i përket golave të shënuar. Edhe në Europianin e Gjermanisë ne mbritëm për te zhgënjimeve mbi pritshmëritë. Nëse në Europianin e vitit 2016 shënuam vetëm një gol me Sadikun në një grup më të lehtë, këtë herë në një grup feri shënuam me Bajramin, me Hazim Laçin dhe me Klaus Jasulën. Pra këtë herë shënuam 3 gola, por jo vetëm kaq, te kjo Shqipëri e Silvinjos shënoi të gjithë. Madje për të qenë më të saktë, më shumë ka shënuar mes fushorët, apo edhe si në rastin e fundit, një qendrëmbrojtës si Ismaili, se sa qendrësulmuesi Tan. Kjo tregon angazhimin e madh që ka gjithë ekipi për të qenë në portën kundërshtare. Nëse në kohët e mëparshme të Shqipëria ishte vështirë të gjejë një lojtar tjetër përveç qendrësulmuesit ton në portën kundërshtare, këtë herë ndryshon historia. Një shembull i marr nga minuta e 39 e takimin me Ukrainën. Fillimisht shihen 6 lojtarë të Shqipërisë që kanë kaluar gjysmë fushën ton dhe 3 lojtarë që i drejtohen portës kundërshtare. Dhe vetëm pak sekonda më vonë, me zhvillimin e aksionit, janë 5 lojtarë të Shqipërisë që kërcënojnë seriozisht portën kundërshtare, duke përfshirë edhe Mitaj në krahun e majtë që gjendet i lirë dhe mund të fusë një krosim të rrezikshëm. E gjitha kjo, siç thotë edhe trajneri Bujbyl Sekoli, duke futur një matematikë të thjeshtë, bën që të rritet përqindja për shënimin e golit, duke pasur më shumë lojtarë në zonën kundërshtare, por sigurisht tregon guxim të madh dhe personalitet. Shumë ma dobet se sa që ishte Ukrajina. Po, unë e thash, ekipi ishte shumë kompakt, do më thonë ishin gjithë afër. Jasir Hasani mbrin me përfundu aksionin pas shumë angazhimi e ndërtimit të një aksioni ku merë pjesë që në rralë herë ka ndodhë në Shqipëri të kemi një futbolist në sulme, Elene se pakot përfundon me 3-4 lojtarë në zonën e 16 metrëshit. Dhe sulmet e Shqipërisë vazhdimisht kur përfundojnë, kemi numër të mjaftueshëm në zonën e rrezikshme. Do të thonë, statistikisht është ma lehtë e mundshme të shënohet kur ke ma shumë lojtarë në zonën e... Ndërkohë nëse flasim për mënyrën e mbrojtjes, ishin 3 linja të kthyera mbrapa, të gjithë me shpirtin e sakrificës, linja e mbrojtjes, mes fushës, por edhe Bajrami me Hasani në krah, që bëni rolin mbrojtëse, në momentin kur Ukraina sulmonte. Edhe nëse luajm basketboll, ku ti e merr topin me dorë, prap nuk arrin dot të çash tre linja, tha me të drejtë Skënder Gega, duke vlerësuar mbrojtjen e Shqipërisë. E gjitha kjo bën që jo çdo dëshirë kundërshtarit për të shkuar te porta jonë të përfundoj me sukses dhe i hapën pak punë mbrojtësave tan, pasi jo çdo tentative kundërshtarit përfundon te këta si detyrë për të mbyllur. Janë dhe dy linja të tjera për t'u kaluar para sa ta të thire në detyrë. Dhe nëse shojmë golin e Hasanit, tregohet pra përfshirja e madhe e lojtarëve ta në zonën kundërshtare, me Manajn që ndodhet me topin e zotërim në krahun e majt, me Laçin që futet në qendër për të marrë vendin e Manajt, dhe Hasanin që futet në brendësi të zonës për të shënuar golin. Jo vetëm kaq, por ka edhe dy futbollistë të tjerë të Shqipërisë që afrohen akoma më tepër me zonën kundërshtare, për të prekur edhe pjesën e presingut, një tjetër histori më vete. Minuta 52 e takimit, Ukraina zotëron topin dhe Shqipëria shkon me 6 lojtarë në presing që kalon gjysmë fushën e Ukrainës. Kjo tregon saktësisht guximin e madh të Shqipërisë, teksa një presing i tillë më herët ishte i paimagjinueshëm. Silvinjo i ka bërë lojtarët që të besojnë vetja e tyre dhe beson verbërisht e këta, teksa edhe nëse presingu shkon uqë, atëherë mbrojtësa do të fitojnë duelin një kundër një me kundërshtarin, pasi në momente të tilla, nëse lojtarët e Ukrainës dalin sakt nga presingu, atëherë dueli një për një është i pashmangshëm dhe aty je i detyruar për ta fituar, pasi nuk ka një tjetër filter. Dhe në këtë moment, presingu ka qelluar i goditur, pasi Shqipëria jo vetëm që fitoi topin, por Manaj doli në qendër dhe dhuroi një super goditje që për fatin e keq u prit nga portieri i Ukrainës.